Problemi i pusetave të hapura vijon të mos ketë zgjidhje në shumë zona të Durrësit. Sot, kamera e Adranet ndalon në rrugën Astiko Goli në zonën e Shkozetit. Pusetat të cilat ndodhin në mes të rrugës janë pak a pak. Kjo sjell vështirësi për automjetet dhe për njerëzit që kalojnë aty, duke u kthyer në disa raste dhe si burim aksidenti. Është e pamundur që dy automjete të kalojnë në të njëjtën kohë në këtë rrugë. Shoferët duhet të detyrohen të japin përparësi njëri-tjetrit dhe të kalojnë me rradh, duke shpresuar të mos bije në puset. Situata përkeqësohet gjatinës së dimrit, ku moti i keq e bën akoma dhe më të vështirë udhtimin. Prandaj banorët shprehen se problemi duhet të zgjidhet sa më shpejt të jetë mundur. Kësaj rruge i mungon infrastruktura dhe sinjalistika rrugore, duke mos plotësuar as kushtet minimale.